E ashtëquajtura superstrada e vdekjes nuk do tjetë më burimi për ditë shumë aksidentesh. Shumë shpejt kjo rrugë tepër rëndësishme që lidhë veriun e vendit me krye qytetin do të bëhet me 4 kursi. Rruga Fushë-Kryq Milot dhe zgjatimi i saj deri në Rrëshen do të ketë një pamje moderne. Segmenti Fushë-Kryq Milot i konsideruar si mjaft i rrezikshëm pasi ka një numër rekord aksidentesh, është menduar të jepet një pamje që meriton. Kështu ka deklaruar mbrëmë në emisionin Opinion ministri i Transporteve Sokol Oldashi. Ky segment që thoni ju është ndarë në 3 lote. Loti i parë është Milot Skura, loti i dytë është Skura Rubik dhe loti i tretë është Rubik Rrëshen. Ky financuar nga Banka Botërore dhe është financuar me dy kursi. Në bashkëpunim me projektuesit dhe me mirëkuptimin e bankës, ne kemi bërë optimizimin e projektit. Gjë që do të thotë që me të përfunduar realizimin e kësaj, ne do të fillojmë ndërtimin e dy kursive tjera për ta bërë të gjithë segmentin me 4 kursi. Dhe ndërkohë kemi dhënë vetes komoditetin që projektin ta kemi të optimizuar pra të na lejojë që të shtojmë dy kursi pa pasur reperkusione nga Miloti dhe deri në Dogapurinit. Ka dy segmente të vogla që janë në rrisk, por unë besoj prapë që do të arrijnë afatis. Rruga e re jo vetëm që do të jetë me 4 kursi, por do të ketë edhe trafik ndarëse betoni. Gjithashtu në projekt është menduar edhe për rrugët dytësore, të cilat janë rreth 1000 në këtë aks dhe që kanë qenë në jo pak raste burim aksidentesh. Në emisionin Opinion ministri i Transporteve dha edhe një herë garanci se autostrada Durrës-Kukës do të përfundoj brenda muaj qershor. Segmentet nga Morini deri në Kukës janë 100% sigur që përfundojnë në afat. Segmenti Rrëshen-Kalimash përfundon, dy lotet e para të Milot, nga Miloti deri në Rubik është e sigur që përfundojnë. Segmentet e vetme që thashë që ka një risk, por që do bëjmë të pa mundur për të mbyllur në afatin e dur, është ky 5 km dhe segmenti Rubik-Rrëshen. Janë lidhur kontratat për dublimin e rrugës nga Miloti deri në Thumanë. Si fillim dhe do të vazhdojmë gjatë muajve të parë të vitit nga Thumana drejt Tiranës.